Vendet e bashkimit e Europian kanë vendosur të modifikojnë regullat që synojnë të japin brojtja dhe përfitimet të punësuarve në kompanit online. Vendimi u morë në prak të negociatave me ligjë vëndësit e bëhes që duan regula më gjithë përfshirëse. Drafti i regulave të shpallura nga ekzekutivi bëhes në fund të vitit 2021 do të ishte i pari global dhe është pies e një legislacioni që synon të siguroj një fush loje të barabart midis bizneseve online dhe atyre tradicionale. Në draft versionin e rënda kort, vendet e bëhes propozojnë që kompani të konsiderohen për më nëse plotsojnë tre nga 7 kriteret ndër kriteret renditet dhe mbikëshyre e performancës e punëtorve për mes mjetëve elektronike, mundësia e tyre për të zjedur orarin e punës dhe kufizimi dhe tyrave, ndalimi për të punuar për palet e treta, vendosja e një kufirit të sipëm për pagën, vendosja e regulave për pamin ose sjelin e tyre dhe kufizimi i mundësive për të përdoru në kontraktor ose zëvëndësues. Ekzekutivi bëjes tha se regula do të mbulone rreth 4.1 milion nga 28 milion punëtor në kompani e platformave online në të gjithë bashkimin e Europian, 27 antarësh. Parlamenti Europian, i cili propozojnë ndryshimet e veta në shkur, dëshëron që regula të përfshin një list reguese të kritereve për të përcaktuar nëse një punëtor gëzon të drejta që i takojnë. Si për shembul, nëse punëtorin në nështrojt një page fikse orareve të përsaktuarat të punës, kohës së punës dhe mbikqyres nga punë Vendet e BE-s këmgullin se punëtore duhet të informohen për përdorimin e algoritmeve të përdorura në proceset e vendimaris në punë, kur këto vendime kanë të bëjnë me ta, ndërsa ligjëvënsit thonë se vendimet e rëndësishme nuk duhet të meren nga sistemet e automatizuara. Vendet e BE-s, ligjëvënsit e BE-s dhe komisioni tani do të përpunojnë detajet për para se drafti të bëhet legjislacion.